që unë jam Fajkoj Mol. Po t'i jap një mundësi të dytë për të provuar që je luftëtarja më e mirë në botë, por në fillim dua stolit paqike të Nuse Pashkës dhe Machokut të si. Është një nder për mua, Fajkoj Mol. Do të jem e pampostur. Vajza e vetme që i përket një familje të famshme skermistësh. Mamaja dhe gjyshi i saj kanë qenë kampion bote. Kam lexuar më parë për ta. Ajo dhe mamaja e saj sapo janë zhvendosur në Paris. E pabesueshme. Do ta pranoj ofertën tënde të ndeshjes përfundimtare. Unë nuk mund të ndeshem në këtë mënyrë. Ti nuk je vetvetja. Lufto! Prit kundër përgjigje, mund të kërkosh pagim, por më përpara duhet kesh marrë stolitë e Nuse Pashkës dhe Machokut të zi. E kuptova, Fajkoj Mol. Ku mendon se po shkon? Tani qëndro aty, qet dhe me durim. Si thua të fillosh një dy luftim me mua? Është e ngjitur me dorën e saj. Më prit pak, Adrian. Duhet të mposa të parën. Por mos u shqetëso. Unë nuk do të të harroj ty. Nuk do të vonohem shumë. Mos e lër të të afrohet ajo. Luftohet shpejt. Faleminderit, por tani largohu nga këtu. Ajo s'të meriton ty. Kujdes, Nuse Pashk! A je vrar? Jam shumë mirë. Duhet të largoj sa më shumë të mundem nga ajo vajzë. Ky duket plani mirë. Çfarë lloj skerme ishte ajo? Nuk e kam parë kurrë më parë. Do t'jetë e vështirë për mua të të mbroj dhe të luftoj njëkohësisht. Ku je, Machokizi? Ndoshta është Izë? Më lejo të t'i shpjegoj rregullat. Nuk të lejoj të largohesh në asnjë moment. Adriani është imi. Do t'ju mposht. Të dyve ju. Unë jam skermisja më e mirë. Askush s'po e mohon këtë gjë. Shoqja ime Marineta bëri një gabim më parë. Ka të drejtë. Adriani mund të bëj gabime në skerm. Nuk e përse e bën kaq të madhe këtë. Jam i sigurt që Marineta nuk po përpiqet të turpronte. Sigurisht që jo. Duhet them, jam e sigurt që kështu ishte. Është shumë vonë. Dëmi është bërë tashmë. Dhe këtë herë do të jem unë arbitri. Qëndro pas, Adrian. Po merr disa rrezikje të mëdha sot. Nuk kam asnjë zgjidhje apo jo. Nuse Pashka ka nevojë për mua. Lek! Adrian! A je mirë? Po ti? Do t'jem më mirë kur të dish që je i sigurt. Larg asaj vajze. Shkojmë.